Ke tu humb darsma e martesa e motrës, po arrita të vi. Në fakt që ajo kanë një rast gjatë 3 viteve që e kum ndërpre. Ke pas stres në atë kohë, po themi, që të humbasësh? Shumë. Po, se që ajo u ditë, që terminet ju ditë, të më thonë, një vjetë për para, që atë kur janë nisin planet, edhe atëherë ala endo është shpresa që hapët Kina e bën mundësit, po tu afru data e në fakt Kina tu izolu edhe ma shumë. E, normal atëherë u po stresi, po mrina me dal në hipra. Vjollca, të imagjinoje dasmë pa vllaun? Jo. Na, Si përjetohet deri ti? disa ditë përpara nuk e kemi ditë apo mundet me ardhë Arjoni edhe nuk kanë njëni për diskutimeve më serioze a duhet me ndërprej darsmën, do më thonë me shty për ma vonë, se nuk kisha mujtë më para me mu martu pa u Sa ditë për para dasmës u morë vesh që po vjen Valoni? Shumë pak, disa ditë për para. As një javë, 3-4 ditë para terminit, do më thonë, une arrita. Edhe nuk u dita a duhet me hynë në karantinë apo jo, apo më bllokojnë, se ka pas disa etapa ku në fakt u desht ata me më nxjerr, po më arrita shkojnë në shtëpi.